Ndjej për detyr që në fillim të jap një sqarim përpara jush. Është bërë lista e kandidatëve Partisë Demokratike për Shkodrën dhe në atë listë kryetari i Partisë Demokratike Ramiz Çoba është rendit i teti. Pam pyet me gjithë pretendimet e mia që të jem drejtuesi i listës, është pa e arsyeshme që unë mos të jem drejtuesi i listës, por të jem i tetin listë. Unë kam menua që renditja e kryetarit Partisë Demokratike Dega Shkodër në vendin e tet është fyrje për kryetarin e degës Partisë Demokratike Shkodër, degës më të mirë në Republikë. Ajo degë që për 2 vjetë ka dhënë rezultatet më të mira, më të shkëlqyera në zgjedhje, në protesta dhe në të gjitha aksionet politike që janë ndërmarrë.